emrin Allahut mëshiruesit, mëshirdhuruesit. Paqja, mëshira dhe begatit e Allahut fuqiplot qofshin mbi të gjithë ju. Të nderuar teleshikues të TV Ikres dhe ju të cilët na ndiqni nëpërmjet rrjeteve sociale, mirë se takohemi sërish këtu në TV Ikre në emisionet tona me tematikë fetare. Sot misafir kemi hoxhën e nderuar Magjistër Selajdin Efendi Ramadani, zëvendës imam dhe mualim në xhaminë e fshatit Kallnik të Tetovës, me të cilin do të flasim mbi temën nevoja e besimtarit për një moral shembullor. I nderuar, mirë se erdhët këtu në TV Ikre. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Faleminderit. I nderuar, fillimisht ka mundësi të na shpjegoni se cila është rëndësia e pajisjes besimtarit me moral të mirë. Bismillahirrahmanirrahim. Padyshim falënderimet dhe lavdërimet e takojnë vetëm Allahu xhaleshanuhu. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë, falje, mëshirë, rahmet kërkojmë. Salavatet dhe selamet tona qofshin mbi pejgamberin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Edhe një herë ju falenderojmë për ftesën dhe mundësinë e dhënë që edhe ne të jemi pjesë e kësaj rruge. Do ta fillojmë temën me një hadith të pejgamberit alayhi salam, ku vetë pejgamberi alayhi salam thotë se nuk jam dërguar tjetër përpos se ti ngris vlerat morale, ti përsos vlerat morale. Andaj ne si besimtar duhet bëjmë përpjekje që në vetët tona të stolisemi me vlera morale. Dhe padyshim edhe ne duhet bëjmë përpjekje që veten tonë ta largojmë nga gjërat e këqija që na devijojnë nga rruga e drejtë. Andaj ne rëndësi të madhe ka që ne duhet të stolisemi me vlera morale, duhet të jemi të drejtë e kështu me radhë. Dietarët kur e definojnë moralin, definojnë jo si veç sjellje e mirë, por e definojnë njësër vlerash, veprimesh, të gjithë e definojnë që të kemi ne një moral të mirë. Si është drejtësia, bamirësia, ndeshmëria, toleranca, barazia, kështu me radhë. Pra krejt vlerat e përbëjnë pra një moral të mirë. Dhe kjo padyshim se është urdhër nga ana Allahu xhaleshanuhu që ne si besimtar të jemi të moralshëm. Vetë Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor thotë: Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fasha. Allahu urdhëron në drejtësi, bamirësi, ndihmë të afërme e kështu me radhë. Pra, Allahu na urdhëron që ne të jemi të drejtë, të jemi të mëshirshëm, të jemi ndihmë në mes njëri tjetrit. Pra, kjo është nga ana Allahu xhaleshanu. Dhe pejgamberi alayhis salam thotë se në ditën e gjykimit vepra që do të peshojë më shumë është ai pra morali i mirë. Morali i mirë. Ai që ka pas moralin e mirë. Po padyshim është urdhër nga ana Allahu xhaleshanuhu, po është urdhër edhe nga pejgamberi alayhis salam. Dhe e dim porosinë pejgamberi alayhis salam që ja dha Muadhit dhe tha: o Muadh, të kesh parasysh 3 gjëra. Tha e para, ta kesh frikë Allahun xhaleshanuhu kudo që të jesh. Në çdo formë apo situatë që të jesh, pra ta kesh frikë Allahun xhaleshanuhu. E dyta tha, ta pasosh një vepër të mirë pasi ke bërë një vepër të keqe, me qëllim që Allahu xhaleshanuhu të ta largojë, të ta shlejë veprën e keqe. Dhe e treta tha, të sillesh mirë me njerëzit. O khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Ajo ishte që na urdhëron që ne të stolisemi me moral. Dhe ne dim se Allahu xhaleshanuhu në një ajet kuranor thotë se për Muhamedit alayhis salam thotë vërtet ti ishe në gradat më shkallën më të lartë të moralit. E kjo ishte ajo që kërkohet prej neve të stolisemi me moral. Faleminderit e nderuar, kur jemi te morali i mirë dhe që është edhe një nevojë e kohës e domosdoshme për jetën e kësaj bote, besoj që çdo kush duhet të ketë një pikë reference apo një shembull ku duhet ta ketë si model për të përndjekur dhe për të marrë si shembull se si duhet të jetë ky morali i mirë.
Ka mundësi të na ilustroni me shembuj veçanërisht nga jeta profetike se pejgamberi alayhis salam siç përmendet edhe ju se edhe Allahu xhaleshan thot laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju e keni edhe shembullin më të mirë të moralit tek i dërguari juaj. Pra te i dërguari Allahu xhaleshan. Kur jemi tek pejgamberi alayhis salam, ka mundësi të na ilustroni pak me shembuj se si ishte pejgamberi alayhis salam në raport me familjen e tij, në raport me shokët e tij, në raport me besimtarët në përgjithësi, por edhe në raport me ata të cilët edhe kishin edhe fe tjetër. Padyshim se siç e thatë është se shembullin më të mirë ne kemi tek i dërguari i Allahut pejgamberi alayhis salam dhe e shohim në çdo sferë të jetës së tij si shembull dhe e praktikonte saqë tregon një sahabi thotë kur e takojsha pejgamberin alayhis salam thot ma jepte atë ndjesi se unë isha i dashur më shumë se kretë njerëzit tjerë të i dërguari i Allahut. Dhe thot e pash një moment vetë pejgamberin alayhis salam dhe thot e pyeta o i dërguari i Allahut kush është njeri më i dashur te ti? Cilën njeri don më së shumti ti? Dhe tha padyshim tha Aishën, gruan e tij. Tha jo i dërguari i Allahut, po prej burrave. Dhe tha e dua tha Ebu Bekrin, babën e saj. Dhe ki mendoj tha se Ebu Bekri është më i dashur dhe mendoj se i diti do t'jesë e ki sahabi. Pra nuk ishte Ebu Bekri ki. Tha po tjetër o i dërguari tha Omeri. E pejgamberi alayhis salam ja përmendi disa. Edhe ki kuptoj ki sahabiu se dashurin, sjelljen, moralin apo rahatin që vajepte pejgamberi alayhis salam ishte në çdo sferë. Sa që mendonin se krejt i donte pejgamberi alayhis salam më shumë se edhe tjerë. Në rast tjetër, pejgamberi alayhis salam ishte shumë i sjellshëm edhe me familjarët e tij. U ndihmonte familjarëve të tij në punët e shtëpisë, pra nuk ishte arrogant, nuk ishte mendje madh, nuk ishte një njeri që vetë qëndronte krahas angazhimeve, ishte profeti i Zotit, krijetar shteti, krejt obligimet i kishte ai. Dhe ai ndante kohë saqë tregon Aisha radiallahu anha, thotë ishim me një udhtim me pejgamberin alayhis salam dhe thotë pejgamberi alayhis salam tha o Aisha, ta do bëjmë një lojë, thotë do vrapojmë se cili të dalë fitues dhe pejgamberi alayhis salam në garën që e bëni me Aishën humbi në rastin e parë. Dhe pejgamberi alayhis salam nuk u mërzit, tha bravo, e urroi Aishën, tha fitove dhe pas një kohe pejgamberi alayhis salam prapë udhtonte me Aishën dhe i tha o Aisha, a e bëjmë edhe një garë tjetër? Dhe kur e bënin garën e ditë pejgamberi alayhis salam doli fitues. Dhe Aisha u mërzit pak si ndjenjat e grave janë pak më të prekshme dhe u mërzit dhe ta pejgamberi alayhis salam prapë me mirësi dhe ta po jemi barazi. Jemi barazi. E kështu në çdo sferë pejgamberi alayhis salam ishte i dashur. Jo vetëm me familjarët, por padyshim se ishte edhe me të tjerët. Pejgamberi alayhis salam e dim një rast kur një sahabi e thiri pejgamberin alayhis salam në një dasëm dhe obori i këtij sahabit ishte shumë i ngushtë. Dhe pejgamberi alayhis salam me sahabët, me dasmorët në gëzimin që e kishte ishin të randitur ngushtë dhe në atë periudhë ku ishte të gëzu pra dasma në praninë e tij kalon një princ. Dhe ai princi donte ishte kurreshtar të shikojë se si gëzohen muslimanët dhe hiri tek dasmari dhe pa se vendi ishte shumë i ngushtë dhe ai ulët në tokë, në pluhur. Dhe pejgamberi alayhis salam kur e pa këtë veprim të tij dhe urdhëroi njërin prej sahabëve, tha e çiti xhipin pejgamberi alayhis salam dhe tha shko dhuroja që mos ulet në tokë, po të ulet në xhipe. Dhe në momentin kur ja çoi xhipin pejgamberi alayhis salam, ai princi tha, a kështu është i pari juaj? A kështu është ai që ja ka u thërret në fenë e tij dhe atë xhipe nuk ul në atë xhipe, po e vendojnë mbi kokë. Dhe kjo ishte arsyeja dhe ai e pranoi Islamin. Në këtë rast pejgamberi alayhis salam as nuk bëri dialog me atë, as nuk e ftoi në Islam, por veç sjellja e tij e bëri që ai të pranoi Islamin. Por jo edhe veç në këtë pikë me këtë. Pejgamberi alayhis salam me jo besimtarët ishte edhe më i sjellshëm. Në luftën e Uhudit,
Ne dim se pejgamberi alayhis salam në luftën e Uhudit u konfrontuan shumë, sa që pejgamberi alayhis salam u lëndua, u gjakos dhe ishte në siklet pejgamberi alayhis salam. Por krahas kësaj sahabët thoshin se ndëgjëshin pejgamberin alayhis salam duke bërë dua, thotë o Zot, fali këto jo besimtarët, se këto nuk e din atë që veprojnë. Pra ato ishin të luftuar fenë e Allahut, e luftoshin të dërguarin e tij, kështu mëkat të madh bëheshin, por përsëri pejgamberi alayhis salam me sjelljen e tij u lutte sepse ata nuk e dinin se çka ishin duke bërë. Dhe pra në çdo sferë ne shohim si shembull pejgamberin alayhis salam. Nderuar, me që edhe jemi në fund të këtij emisionit, përmendëm disa shembuj nga Kurani famullar, nga hadithet e pejgamberit alayhis salam se si duhet të jetë shembulli, pra morali i besimtarit. Përmendëm gjithashtu edhe shembuj nga vetë jeta e pejgamberit alayhis salam. Tani ti kthehemi aktualitetit ton. Cili do të ishte mesazhi juaj për ata të cilët na ndjekin për sa i përket moralit? Mesazhi përfundimtar mund të themi se ne kemi obligim që të stolisim me vlera morale. Dhe kjo sa është duke shkuar në një aspekt jo të mirë. Ne në jetën e përditshme shohim se duke parë parasysh se teknologjia ka bërë zhvillimin e saj, punën e saj, dhe njerëzit janë duke u prekupuar më shumë me arritjet shkencore, me rrjetet sociale, kështu me radhë, dhe sa e shohim se është duke u plagështuar pjesa e moralit. Dhe shohim sot se fëmijët nuk i respektojnë atë sa duhet prindërit e tyre, nuk janë të sjellshëm atë sa duhet me prindërit e tyre. Por shohim në përshkolla, nxënësit nuk janë aq të sjellshëm sa kërkohet që jenë me mësuesin e tyre, apo studentët me profesorin e tyre. Pra, kjo është duke shkuar në dëm, por mesazhi jonë është se ne kemi obligim të jemi të moralshëm, kemi obligim të kemi vlera morale, dhe ajo na përfaqëson neve si besimtar e si musliman. Nderuar, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni. Lutë Allahun xhaleshanuhu t'ju jep shëndet, t'ju jep suksese, me shpresë që të takohemi edhe herë tjera këtu në TVI Kre. Padyshim, faleminderit edhe juve edhe një herë që ma mundësuat të jem këtu pranë jush. Ju falenderit. Atëherë, të nderuar shikues, ne ju falenderojmë që kishit durim të jeni bashkë me ne. Lutim Allahun xhaleshanuhu që të gjithë besimtarët të kenë moral të mirë, ashtu siç e përmendi edhe i nderuari, të pajisemi me moral shembullor duke ju referuar jetës së pejgamberit alayhis salam, sepse ata kemi model më të mirë. Po ashtu lutim Allahun xhaleshanuhu për shëndet, për mirëqenie, dhe sërish takohemi në emisione të tjera të radhës. Deri atëherë qofshin në mbrojtjen e Allahut. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.